Vendos kryeministri i Kosovës njëherë shkruaj negociatori Besnik Bislimi ka theksuar gjatë ditës së sotme në një raportim që ka bërë në kuvendin e Kosovës se ka një pajtim të plot në Bruxelles që do të ketë 5 kritere, për mes të cilave do të shihet a është i pranueshëm si bazë për diskutim drafti i statutit që propozohet nga ekipi menaxhues për formimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Nga ana tjetër, edhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka sqaruar më shumë marrëveshjen e arritur për të pagjeturit dhe mënyrën se si do të etiketohen ata, por për të gjitha këto do të kemi në lidhje të drejtë për drejt gazetarin ton Kosovë Gjoci. Kosovë, përshëndetje. Përshëndetje, Esmeralda. Mirë, duket se tashmë jo vetëm që asociacioni apo vetë menaxhimi do të krijohet, por ka edhe disa kritere të përcaktuara se si do të bëhet ai. Po të paktën kështu, nëse i referohem asaj që farë raportoj zoti Beslimi para kuvendit, para Komisionit të Kuvendit Kosovës për punë të jashtme, realisht po tentoj që të lexoj pak a shumë ato që ka tha, që nuk e di, ndoshta duhet tjetë ekspert për ta kuptuar të mamë se që farë ka nëngumtuar zoti Beslimi, por me gjithë në bazë asaj që farë thaj se dalën, po them, vetë menaxhimin aktual në bazë të marrëveshjes së orit, pra vetë menaxhimin e serbëve nga asociacioni i dikurshëm, janë këto 5 kritere, pra që do të, si me thonë, do të jenë si masa mbrojtëse në mënyrë që asociacioni mos shkojë drejt asaj frike se kosovarët kanë pasur se mund të jetë një republika serbska e dytë apo diçka e tillë. Pra ai thotë se do të shikohet nëse statusi i saj pra do të parashëm ndonjë qeverisje të re brenda shtetit Kosovës, dhe në rast se ndodh kjo, atëherë ai do të jetë i papranueshëm. Po ashtu, nëse ky statut nënkupton të drejtat kolektive dhe prap sipas tij, nëse një gjë e tillë ekziston, prap do të jetë i papranueshëm dhe nuk do të ketë diskutim tutje për të. Do të shikohet harmonia që ka ky statut, pra ky dokument, me marrëveshjen e vitit 2013 dhe 2015, në mënyrë që mos të shikohet nëse i tejkalon ato, dhe pse nëse kemi parasysh këto dy marrëveshje, pra 2013 dhe 2015, atëherë del se është asociacioni që ka qenë gjithmonë. Po ashtu, vendimi i gjykatës kushtetuese do të merret parasysh, pra nëse është në harmoni me vendimin, që të them drejtën është përmend gjithmonë, qoftë nga vendoret, qoftë nga ndërkombëtarët, që asnjëherë asociacioni nuk do të jetë jashtë vendimet i gjykatës kushtetuese. Dhe po ashtu, drafti nuk mund të, po thëtë, e fundit, pra që jetë edhe ajo kushti i pestë, është që drafti nuk mund të tejkaloj, apo duhet jetë harmoni me letrën e Mogherinit, ish shefes e politikës jashtme të Bashkimit Evropian në atë kohë, pra Federica Mogherinit, e cila i ka dërguar letër atë kohë qeverisë Kosovës, në cilën edhe flitet rreth asaj se çfarë kompetenca do të ketë asociacioni, a mund të ketë kompetenca ekzekutive apo jo ekzekutive, dhe si do të zhvillohet ose do të themelohet ajo. Pra, pak a shumë, këto janë ato 5 kushtet për cilat zoti Bislimi para kuvendarëve ka thënë se janë garancë që asociacioni apo vetë menaxhimi, ky mekanizmi vetë menaxhues për serbet tash, nuk do të jetë asociacioni asaj çfarë ka qenë më herët i dakorduar në mjetë Kosovë dhe Serbisë, por prapë them, ndoshta duhet jemi ekspert jurist, ose nuk e di se çka për të kuptu sakt, ndoshta dalimin më të madhë që mund të kenë. Me gjatë mund vjen mirë që zoti Bislimi ka ofruar diçka më shumë për deputetet, por edhe publikun, rreth asaj se si do të zhvillohet kjo çështje, dhe do të shohim tutje si do të ecë. Zoti Bislimi në këtë raportim normalisht ka folur edhe për çështje tjera, duke përfshirë këtu edhe marrëveshjet që janë arritur me herët, ai ka treguar, sepse një nga pyetjet shumë ta ka qenë rreth asteriskut, pra asaj atij yllit që përfaqëson Kosovën çdo herë në takimet rajonale apo ndërkombëtare, me raste edhe nuk ka pasur mundësi as të marr pjesë në takimet e tilla mu për këtë arsye, dhe sipas tij marrëveshja e 27 shkurtit por edhe 18 marsit në një formë apo tjetër i tejkalon të gjitha ato marrëveshje që janë zbatuar. Pra marrëveshjet që janë arritur më herësh në mesin e 39 prej tyre, sa prej tyre janë zbatuar, atëherë sipas tij ato tejkalohen me marrëveshjen e re, vetëm se sipas tij duhet pak kohë derisa ato të hyjnë fuqi apo të hyjnë në zbatim, me që sipas tij nuk mund ndodhë gjithçka me automatizëm, pra jo të gjitha pikat e marrëveshjes së arritur në orë
por edhe marrëveshjes bazë në 27 mars mund të hyjë në fuqi me automatizëm, pra nevojitë një lloj lajmërimi, po them, i shteteve PES apo dhe shteteve tjera nga ana e ndërmjetësuesit, ku për shembull thuhet se tashtetutja e Kosovës nuk mund të përfaqësohet me asterix, me që në bazë të neneve të marrëveshjes dhe aneksit, në një formë ose tjetër nuk ka nevojë të përfaqësohet në mënyrë të tillë, pra sepse konsiderohen si dy palë të barabarta. E kuptoj. Edhe pse ka pas pyetje të shumë nga deputetëve, por të drejtën në ora 10 ka qenë paraqitur që të mbahet seanca, të filloj seanca, ku do të jetë pikë e parë raportimi apo diskutimi, debati rreth dyvjeçares, qeverisë dyvjeçare të zotit Kurti dhe zotit Bislimi bashkë me të. Kjo ndoshta ka qenë arsyeja pse realisht mbledhja është ka përfunduar pak para orës 10, pra për afër një orë zoti Bislimi ka dhënë disa nga detajet, po them që lidhen me atë se çfarë ka ndodhur edhe në takimin e djeshëm të 4 prillit, për të ka folë edhe zoti Kurti, siç e përmend edhe ju. Pikërisht, një gjë që ndoshta ja vlen të përmendësh fakti se zoti Kurti ka zoti Kurti në deklarimin e sotëm e tha se në marrëveshjen për të pagjeturit, tashtetutje do të përdoret termi të zhdukur me dhunë në gjatë luftës, për çka edhe realisht ka qenë vetë një fjali që e ka mbajtur peng këtë marrëveshjes me Rale Tash Sako. Një gjë që e ka thënë edhe vetë zoti Lajçak në një nga vizitat në Prishtinë shumë kohë më parë. Pra, si shka kësaj fjalie, me që Serbia ka insistuar që të përdoret termi të pagjetur, ndërkohë që Kosova ka insistuar që të përdoret termi të zhdukur me dhunë gjatë luftës. Si pas zotit Kurti, në tekstin e kësaj marrëveshje tashmë përdoret kjo, ky term. Por në anën tjetër, nëse kemi parasysh deklarimin e zotit Petković pas, po. Pra, prandaj po them, nuk e di, ndoshta duhet të kërkojmë sqarime shtesë, qof nga zoti Beslimi, qof nga zoti Kurti, me që zoti Petković pas takimit 4 prillit realisht për media kishte thënë se Serbia ka arritur se ta heq termin të zhdukur me dhunë gjatë luftës dhe do të përdoret termi të pagjetur. Ndërkohë që edhe Andin Hoti, që është pjesë e delegacionit që diskutohet për këtë temë, në një postim të tij dje ka thënë se përdoret po ashtu termi të zhdukur me dhunë gjatë luftës. Megjithatë kjo mbetet të shihet sepse Esmeralda thënë drejtën gjithmonë ka qenë kështu dhe po vazhdon të mos ndryshojë pavarësisht asaj çfarë ndodhi në Bruxelles dhe në Ohr në shkurt dhe mars. Palët gjithmonë kanë po them interpretime të ndryshme rreth asaj se çfarë diskutohet, çfarë darkordohet dhe shpeshherë edhe ne kemi problem po them të dimë se cila është pjesa po them më e saktë e asaj çfarë po thuhet. E kuptoj. Falenderoj Kosovë.